Personalisht e nderuar teleshikues, në aktualitet sot me unë do ndalem tek një temë interesante, tek një temë e veçantë. Jam nisur nga kjo humner që po shkon Shqipëria, nga kjo krizë që nga të gjitha drejtimet zihen si krateri vulkani. Kam ftuar në studio për ta diskutuar për arsye sepse unë jam një ndër të pashpresë të kësaj krize, profesor Kystaq Kumer, mirë se merren në studio. Mirë se jam i mbrëma. Kam në studio një deputet të Parlamentit Shqiptar, por edhe një përfaqësues të një partie shumë tradicionale shqiptare, zotin Adriatik Alimani, mirë se merren në studio. Faleminderit për ftesën. Kam në studio një ish deputet, por njëkohësisht edhe një politikan aktiv, sidomos në Durrës, zotin Osman Stafa, mirë se merren në studio. Më bëjmë mirë se u gjatëm. Unë do ta filloj direkt nga profesor Kystaqi për arsye sepse edhe tema e tillë është. Opozita nxjerr jashtë parlamentit një nga kërkesat kryesore të saj, një nga objektivat një vjetore, siç është kodi zgjedhor. Opozita është bërë pjesë e punës që duhet bërë për të rregulluar regjistracionin zgjedhor. Siç dihet, me largimin nga komisioni në tetor të 2018-s, puna për reflektimin në kodin zgjedhor të rekomandimeve të SBO-dit dhe më shumë se sa kaq u ndërpret. Pas kësaj kemi lëvizjen tjetër të opozitës, djegjen e mandateve, gjë që nxjerroi mundësitë e punës së përbashkët. Dhe sot jemi në kushtet kur, pas gjithë kësaj kohe të konsumuar, është gjetur mundësia që mazhoranca, opozita brenda parlamentit dhe opozita jashtë parlamentit, të bëjmë bashkë për të realizuar punën e nisur 2 vjet përpara. Kur Kuvendi i Shqipërisë vendosi për ngritjen e Komisionit për Reformën Zgjedhore. Dhe është e rëndësishme të themi se në fund gjithçkaja do të vendoset në sallën e parlamentit. Çfarëdo që të vendoset në tavolinat, mendimi përfundimtar është atje. Natyrisht, palët kanë rënë dakord. Kjo është situata e sot, që Kuvendi në këtë rast të luaj rolin e noterit. Pra, të certifikoj, të miratoj, pa ndryshuar draftin me të cilin do të bien dakord tashmë përfaqësuesit e të gjitha palëve politike në një tavolinë jashtë Kuvendit të Shqipërisë. Zoti Adriatik, është e drejtë kjo ose ç'ko konteston dhe ç'pranon? Në fakt, unë e shoh pozitivisht lëvizjen politike, duhet bërë më parë si lëvizje politike. Është pak e çuditshme historia e politikës shqiptare në këto 30 vite, sepse kështu ka ecur nxehet një palë, vjen palët kundra njëra tjetrës. Unë e shoh pozitivisht në fakt që ulen palët, dushin ulur më parë. Ajo që më bën mua të jem pak skeptik është sepse palët në këtë proces gati 30 vjeçar kanë qenë të dyja bashkë. Të fenomen të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo të tjetërsimit të votës apo të ndryshimeve të her pas hershme të kodit zgjedhor, të dyja po këto palë e kanë sajuar, e kanë bërë, e kanë miratuar e tjera, dhe nuk është se shoh shumë shpresë për ta zgjidhur këtë situatë. Ajo që më bën mua pak skeptik është sepse palët nuk dakordsojnë qëndrimin e tyre, siç ka thënë dhe profesor Kume në disa takime që ne kemi pasur, për ndryshimin e sistemit. Pra, unë gjykoj që palët kanë qenë bashkë, u ulën bashkë dhe nuk janë për ndryshimin e sistemit. Dhe besoj që tema duhet jetë kjo sot, se sa të diskutojmë pse ulën palët. Pa palët kanë bërë. Nuk të thash, diskutojnë juve. Zoti Osman, në thelb, jemi në krizë apo është një zgjidhje e problemit kjo që ka ndodhur? Unë nuk është dëshirë të trajtoja në këtë prizëm. Po. Sepse për të ardhur këtu ku ne po diskutojmë në këtë troezë, unë gjej rastin t'ju falenderoj, unë do kishte dëshirë shumë shkurt të trajtoja 2-3 ose arsye pse ne jemi në këtë krizë. Po.
sepse profesori me të drejtë tha mi fjalë që palët janë dakordsuar. Kurse unë them jo, nuk janë dakordsuar. Zoti Alimadi tha mi fjalë që unë e përshëndes. Unë nuk e përshëndes. Me kënaqësi, jo, Arsyeja. E para unë nuk shoh një dakordsi, por thjesht shoh një fjalë që palët janë të urdhëruara të ulen trojes. Nëse ne me fjalë para qytetarëve do flasim me fjalë për trurit etikën, është e kotin të diskutojmë bashkë. Jo, absolutisht, unë dua që të diskutojmë me debat dhe hapur. Pra, për mua palët e para është përgjithësi e palëve që kanë arritur në këtë pikë, që njëra palë brenda parlamentit, tjetra jashtë parlamentit. Është e pafalshme, sepse ka një arsye është ne pse erdhëm këtu. Arsyeja që ne erdhëm këtu është një fjalë sepse politika shqiptare për hir të vërtetës ka goxha mbi ngarkesë. Ne nuk ditëm kur të ndahemi nga shkuara, si nuk ditëm kur të menaxhojmë të sotmen. Edhe ne s'po dim të ndërtojmë apo të skecojmë të ardhmen. I kërkoj falje profesorit sepse do të dal pak nga tema profesor. Do të dal shumë bukur. Edhe arsyeja që ne jemi këtu është pjesë e përgjithësisë kësaj klase politike. Edhe unë nuk mund dot para qytetarëve shqiptarë të them që unë e përshëndes. Për çfarë të përshëndes unë? Sepse sekti i rilindjes apo kryeministri Rama e menaxhon në mënyrë brutale pushtetin. Kjo opozita në një moment caktuar dorëzon mandatet, sepse pavarësisht një fjalë, pra pavarësisht represionit, arrogancës së pushtetit, djegja e mandateve është elementi i fundit që mund të marrë një opozitë ose një forcë politike. Jemi tek rasti konkret. Ne kaluam një 2019 me shumë ngjarje për hir të vërtetës, me shumë episode. Kodi zgjedhor nuk është një shpikje që lindi sot dhe u pasi domosdoshmëri që ky parlament apo kjo klasë politike e opozitës e cila është jashtë parlamentit duhet ta miratojnë. Ne 2019 këtu kemi patur. Kanë qenë brenda afateve. U caktuar një datë 15 marsi dhe mu më duket një nxitim dhe më duket si një fëmijë, profesori ndoshta mund na shpjegojë më qartë, sepse është nga ana teknike unë gjej rastin ta falenderoj dhe ta përshëndes profesorin, që është edhe diçka tjetër. Pastaj mënyra si ulën palët, mënyra si urdhëruan palët, unë shoh shumë pikë pyetje të errta. Edhe për hir të vërtetës, nga eksperjenca 30 vjeçare se demokracia shqiptare ka 30 vjet tashmë, e kemi krijuar opinionin dhe mendimin se si lvizin aktorë dhe faktorët kryesorë të politikës, unë kam frikë sepse dhe kjo marrëveshje nuk do të jetë produktive, nuk do të shërbej Shqipërisë, sepse unë para se them unë para se them që do i shërbej PD-s që është jashtë parlamentit, apo deputetëve që janë brenda parlamentit që ishin pjesë e listës së Partisë Demokratike, apo klasës politike është mbështet Partisë Socialiste, unë duhet të shërbej opinionin publik. Se s'ka kuptim pastaj. Gjithë pyetja që shtroi Bejdua ishte që si e shikoni pra uljen e pozitës dhe të opozitës. Në fakt duam ne, pavarësisht se shumë deputetë janë të ngrefur, e flasin, marrin fjalën e flasin, ku dëgjojnë fjali të ndryshme, opozita reale ajo është ajo që është atje. Ne e shohim si shqiptar, si intelektual e shohim si veprim pra. Është pozitiv. Unë nuk kam dëshirë të merrem me opozitën që është në parlament. Nuk më takon mu të merrem sonte, sepse nuk është pjesë e këtij debati. Gjithë në rryja ime ishte tek ju ishte si e shohim ne si veprim, se po su ulën këto dy palë, kush do ta zgjidh? Pra po su ulën këto dy palë. Pra, nga se ka ardhur kjo, ja këtu ka ngelur ngërç. Pra, kush do ta zgjidhte? Ashtu siç tha zoti Kume, pra, do ta vendos parlamenti, por në momentin që ta vendos parlamenti, kush do ta zgjidh? Sepse kemi një gërç politik, kemi një situatë politike të jetë të rëndë. Pra ka ardhur për shkak të kujt? Të këtyre që thatë ju pak më parë. Po ama është veprim i mirë, duhet ta kishin bërë më parë, duhet ta kishin sjellë në këtë gjendje. Me ju jam, duhet kishte ardhur në këtë gjendje. Por ja që kemi ardhur, po ama kush do të ulet? Si do të sillen palët? Si do të vendosin palët? Sepse njëra jashtë institucioneve, tjetra brenda. Mes po, si më thën, kemi hyrë dhe ne atje. Si do të zgjidhet kjo? Pra do një mirëkuptim, do një kontakt, do një ulje, do diçka për... Për mendimin tim, nuk ka pse asnjëra palë, po asne publiku të fillojmë dhe ta trajtojmë këtë që ka ndodhur si një ngjarje e cila ka sjell apo jo favore, progres në luftën politike të njëris apo tjetrës palë. Pra nuk ka pse ta quajmë fitore të njërës
lëshim të tjetrës, humbje të një pare e kështu me radhë. Ashtu si kurse, unë jam për atë që thotë edhe kolegu për faktin se është një lajm i mirë që ullën, po, ishte i pritur me shumë U imponuan nga ne, por nuk është një veprim i forcave politike që duhet përshëndetur. Në kuptimin që. Në kuptimin që. Nuk u bën. Në një gjë të madhe që të themi ua. Sa bët ju që sakrifikuat e kuarit. Absolutisht, bën atë që ishte dashur, të ishte bërë me kohë. Mund vjetur të dur trokas për këtë lloj. Jo, nuk. Unë e quaj të imponuar. Pra, në këtë kuptim. Për interesin e parë në këtë prizën për mua as kap se të përshëndetet, as kap se të përdoret nga njëra ose tjetra palë si fitore. Absolutisht, ja. Ka rënë dakord të ulen në një tavolinë së bashku, një zgjidhje alla shqiptare, një zgjidhje që zorë se mund të ketë qenë si e tillë si rezultati ndërgjegjësimit të tyre për atë se çka ishin duke i bërë këtij vendi me këtë sjellje, që vetëm divergjonin nga njëra tjetra, zorë se ishte, për mendimin tim, pasojë e faktit se tashmë po ndjeni që ju duhet që të bëjnë atë që kanë marrë përsipër për të bërë për këtë popull kur i kanë kërkuar votat. Pra, t'i krijon të gjitha mundësitë që jetojnë më mirë dhe një ndër gjërat për të jetuar më mirë ishte që të hapen dhe negociatat. Dhe për sa kohë që pengesë për hapjen e negociatat ishte kushti Bundestagut. Kushti pra, ne ulemi dhe ta bëjmë të gjë. Më shumë se sa kaq, unë do thoshja dhe është me atë që thotë Osman. Më shumë se sa kaq i ulëm. Kjo është thelbësore. Jo, kjo është se kjo do shumë analizë, profesori do na paraqes shumë. Po çfarë të keqe ka kjo? I ulëm, po i ulëm për çfarë? Çfarë të zgjidhin? Në qoftë se janë ulur se i ulën, ose janë ulur sepse janë detyruar të ulen nga samiti Zagrebit që është, po, në maj. Në maj për të bërë, në vlerësimin tim, ajo çka mund të realizojnë, do të jetë larg pritshmërisë tonë. Pra ne do të jemi në kriza nuk është në kuptimin që. Unë kam thënë në mënyrë të vazhdueshme edhe me ju, në tavolinë me ju, faktin se kjo krizë shumë dimensionale që po kalon vendi ynë, shoqëria jonë, nuk është pasojë vetëm dhe kryesisht e faktit që ne nuk kemi patur një legjislacion zgjedhor, një kod zgjedhor bile, një kod zgjedhor, i cili ka shkaktuar të tilla gjëra. Jo, ne kemi patur një ngrehim legjislative. Duke filluar nga kushtetuta dhe deri tek ligjet, pastaj kodet, kodi zgjedhor, ligji për partitë politike e kështu me radhë, e cila ka sjell këtë situatë me cilën po përballet shoqëria tonë, kur ne jemi shmangur ndjeshëm nga demokracia përfaqësuese dhe nga demokracia drejt për drejt. Ndryshimet kushtetuese të 2008-s janë ndër faktorët kryesorë që na sollën në këtë situatë. Dhe këta mbajnë me vete tharmin e krizave të përsëritshme, në qoftë se nuk vjen dorë mbi ta. Në këtë kuptim, të bien dakord të tulen, siç kanë dakord, ose siç ju thanë që bini dakord, nuk ka rëndësi për mua kjo. Por të kenë si objekt të punës së tyre rregullimet në legjislacionin zgjedhor, duke i kufizuar bile këto rregullime deri dhe vetëm në pasurinë e rekomandimeve të OSBE-dit, kjo do thotë që të bëjmë punë që ka vlerë, por në asnjë mënyrë nuk çon atje ku duam ne të shkojë kjo punë që duhet bërë. Ky është problemi i madh. Unë jam parimisht jam dakord me çfarë thoni ju. Më shqetësojnë disa elementë të cilët duhen të trajtohen në qoftë se ne u bëm 30 vjet që diskutojmë reformën zgjedhore çdo 2 apo 4 vjet. Pra sa po kalojmë një prag zgjedhjesh. Unë për hir të vërtetës me fjalë kam eksperjenca të mia personale me votimet dhe me mënyrën si janë menaxhuar votimet. Këtu nuk është çështje as e legjislacionit, as e kodit zgjedhor, as e reformës zgjedhore. Këtu është çështje vullneti që më shqetëson shumë më tepër se kjo. Marrim rastin sikur palët janë urdhëruar, që unë jam i bindur që janë urdhëruar sepse
gjatë kohës që do shkojnë, pra palët do të jenë të unisuara në samitin e Zagrebit. Por ka diçka tjetër. Palët sot e kuptuan që në maj është samiti i Zagrebit? Jo. Sepse palët kanë afërsisht një vit që e kanë marrë vesh në Zagreb, do të bëhet samiti i radhës pasi të dështuam në tetor në Mosgavoj për shumë bukur. Atëherë çfarë ndodhi? Pse u la një kohë kaq e gjatë? Dhe pse pikërisht gjithmonë reforma zgjedhore apo ndryshimet e fundit bëhen për një periudhë shumë të shkurtër, saqë edhe deputetëve ju imponohet me mekanizma të ndryshëm që ne di mirë si veprojnë në Shqipëri për bërë votimin e radhës apo certifikimin si një akt notarie. Pra këtu është një skenar ku dy palët nuk kanë dëshirë të lëshojnë për hir të vërtetës. Edhe mungesa e transparencës më shqetëson maksimalisht. Dhe çfarë është transparenca? Ajo të cilën me fjalë ne kemi nevojë sot. Në fakt unë mendoj pak ndryshe, duke kapur gjithë sistemin e ardhur në procese demokratike, të dyja subjektet politike kanë një mundësi të trashëguar komuniste. Kanë një mundësi tërësisht të agravuar, palët të nxehura e tjera. Edhe për shkak të kësaj sjellje, për shkak të kësaj mosdije në fakt, palët kanë sjell 30 vjet problematika të ndryshme. Pra çka do të thotë, i kanë degraduar të gjitha proceset e tyre dhe ka humbur besueshmëria te ka gjetuar në pushtet te vjet. Po. Atë që kanë dashur ata kanë kohë. Po pra, është shumë e dobishme ta trajtojmë. Pra, ka rënë besueshmëria në popull dhe po ta shikoni tek votuesit në radhë parë, tek ajo pjesë e votuesve që janë më të ndërgjegjshëm, janë larguar nga të dyja subjektet politike, PS dhe PD, që kanë dalë nga një shtrat e një mendësie, pra, edhe po vim pak nga pak kanë ikur 30 vjet. Dhe do të thotë që pas tyre 30 vjetëve, duke parë që edhe një pjesë e deputetëve tashmë vazhdimësisë listë janë futur në parlament, u pa një rrezik dhe duke parë dhe aktorë të tjerë politikë që kanë dalë dhe kanë filluar të dalin në skenën politike, duke parë që edhe besueshmëria ka rënë, të dyja palët për çudi po puthen përsëri, për të mbajtur sistemin. Dhe këtu do po sigurisht pra për sistemin. Jo, nuk e thash për sistemin zgjedhor, për kodin, për ligjin, po thash për kapjen e sistemit, sepse këta e kapën sistemin pas viteve 90, këto dy forca politike, po nuk sollën gjë as për Shqipërinë, as për shqiptarët. Pra një tranzicion i gjatë, i lodhur, i varfër për shqiptarët, një ekonomi e rënuar, tërësisht të dyja forca politike po i kanë bezdisur aq shumë shqiptarët dhe gjykoj që duke parë që në skenën politike se akoma s'ka dalë, po besoj që do të dalin dhe prandaj kemi ardhur në një pikë ku janë ulur palët pak a shumë, po fërkohen me njëra tjetrën, do ta mbajnë këtë sistem. Është si pjesë fare palët zotë. Jo, prisni sepse situata prisni se nuk e thash lutem. Nga momenti bej do të lutem. Që ata nuk lëshojnë sistemin. Ose dirit edhe kaq dominator. Po sigurisht, pra ata këtë duan. Përballë një fakti të kryer. Janë të urdhëruara. Përsa kjo që thotë zoti Ali Madhi, unë jam plotësisht dakord në fjalë që për hir të vërtetës elektorati është zgënjur nga dy forcat kryesore politike. Por ka diçka tjetër. Duke përfshirë dhe zotin Ali Madhi dhe forcën politike të cilën përfaqëson. Akoma në fjalë nuk ka patur shkëlqim. Sepse kur lind një yll i ri, detyrimisht do të erësojë yllin e vjetër. Nga forcat që sot për sot një fjalë janë pjesë e opozitës, apo të cilët duhet të lindin si forca të reja, apo dhe grupi i deputetëve, që për hir të vërtetës unë kam rezervat e mia dhe nuk kam dëshirë që ndoshta ti trajtojmë sonte këtu, është vështirë të lindin një forcë e re, nga mënyra sepse kur ke një shoqëri civile pothuajse të nënshtruar, kur ke një rinj e cila ka braktisur vendin, kur ke intelektualët dhe shtresa e mesme po largohen nga Shqipëria, detyrimisht dhe zanatçit për një jetë më të mirë, sepse demokracia siç ka anët e saj pozitive, ka dhe disa ngarkesa që shoqëria shqiptare shpeshherë është gjetur e paprgatitur për t'i mbartur apo për t'i asimiluar, sepse lëvizja e lirë është një nga mrekullitë që ka për hir që të ofron demokracia, por ka diçka shoqëria shqiptare për një lëvizje të tillë, ku për hir të vërtetës lëvizja nga 90 dhe deri sot brenda Shqipërisë është bërë një lëvizje amolli, jo e kontrolluar dhe jo e menaxhuar nga pushteti, sepse pastaj hapim një debat goxha tjetër, po qëndrojmë po këtë tema. Për mendimin tim, forcat politike janë gjendur përballë një fakti të kryer. Ato nuk kanë frikë nga deputetët, se ka diçka tjetër të kërkojnë ndjesë profesor, edhe zoti Adratik,
unë jam i bindur që dhe vota e deputetëve, nëse deputetët që ishin pjesë e listës, ku unë kam rezervat e mia, pse pranuan të jenë pjesë e këtij parlamenti, dhe nuk kam dëshirë të trajtoj tash, nëse do të ishin treguar aktiv të qartë dhe të bindur në vizionin e tyre, mund kishin vendosur palët përballë një fakti apo një realiteti të ri. Për hir të vërtetës, deputetët që janë pjesë e opozitës, por përfaqësojnë jo opozitën, por përfaqësojnë vetveten në atë parlament, nuk ditën të tregojnë as vizion, as qëndrueshmëri. Kjo është arsye që Rama sot i përdor thjesht për karton. Në fakt më hape një Ne për debat kemi. Për debat. Më hape një, aq më ka hapur shpirtin sa kam mundësinë të flas gjithë Ti hapet shpirtin në parlament, po se hap këtu ke bejë. Mirë, dhe atje jam, secili ka veprimin e vet, ka kohën e vet, Shikoni, nuk është kaq kollaj të flasësh për një parlament, tani gjykoj unë, kupton? Nëse është parlament. Jo, prit, as kemi pasur në ndonjëherë. Kuptoni gjë, as kemi, jo, ta them unë po e shoh, kam gati. Do të kundërshtojo. Mirë. Unë kam parasysh ku ka qenë profesor Kristaqi, kryetar i komisionit tjerë të zgjedhjeve, jo. Nuk mund thush se kemi pas parlament. Ka qenë një nga parlamentet më të cilësor. Po mirë, ata them unë tani. Ti thua edhe ke mendimin tënd, po më maler mua tani. Unë po them që s'kemi pasur parlament sepse kemi pasur një sistem të komanduar nga njëshi. Pra po ta shikoni ju procesin sepse keni qenë dhe deputet dhe mënyra se si funksionon ti çarçojmë gjëra, nuk kam qenë deputet. Bejdo e ka fajin, thuaj si unë nuk e falje shikuesve, kam qenë ish kryetari i Partisë Demokratike të Durrësit. Pra po ta shohim mënyrën se si ka funksionuar parlamenti në këto 30 vjet. Unë jam pak a shumë i fushës, kam marrë për drejtësi. Unë po e shoh parlamentin se si funksionon nga brenda. Mos më thoni mua që kemi pasur ne. Çfarë keni pasur? Kryetar partish që votonin në rresht ligje? Çfarë i thoshin kryetarët e partijës? Lutem. Unë kam parasysh parlamentin 92-shit, 96-shit. Më shumë me komunistë keni pasur se sa me mirë. Prit ta mbaroj idenë pastaj folti ke kontent. Nëse do flasim për një sekond pra, sepse po flet për Partinë Demokratike. Nëse do flasësh për forcën tënde, unë nuk kam as ish kryetari i partisë. Mirë, më prit tani. Sepse tek e fundit fare Partia Demokratike është një vlerë, është mirë, ta bëjmë bisedë. Gjoj më e bukur mas 90. Ta bëjmë me kuptim. Absolutisht po. Me kuptim. Është gjoj më e bukur. Unë s'ndryja. Në momentin kur unë do të ndryj, nëse gjej mirë kuptimin tënd, më lejo flas. Nëse unë s'të lejoj, sa të marrë. Pra, nuk është se funksionon kështu siç thoni ju. Pra do thoni kemi pasur parlament. Jo, më zot. Gjëja më e madhe që është sot, a di ata deputetë të mazhorancës që sot juve ju duken parlamentar të mirë. Kush janë deputetë të mazhorancës? Prit, mos ndryj lutem. Atëherë. Ju them, ne kemi dallesh konceptesh më. Unë nuk e quaj deputet më. Ato janë thjesht të punësuar më. Çfarë deputetësh? Dole tek mendimi im, pra pritni. Po më fal, unë kam marrë me diskutuar ligjin elektoral. Dhe reformën elektorale. Se kush është më mira? Po jo me diskutuar me fjalë as për mandatin ton, as për mandatin e Taulant Ballas, për hir të vërtetës. As për mandatin e miqve të mi. Sepse po është pikërisht ai lloj votimi. Unë për të parë nuk kam mësuar kështu në studi, jam çuar një nga studia karmikun. Unë që nuk jam mësuar të komunikoj kështu. Mua të më japi minutazhin Bejdua të flas kohën time dhe pastaj unë jam mësuar të ndryva më dhe lejnë të mbaroj të flasë. Po ju në mërzitni kur ju gacmon Rama, ju më mërzit këtë debat shumë ishtar. Po që unë jam burë tani, jam 56 vjeç, mërzitem unë se thot Saliu, thot Basha, thot Ajim. Unë kam qëndrimin tim e sotrin. Ç'lidhje ka Rama me mua, Taulant Balla me mua. Të lutem. Po lere Saliu e Basha i njoh mirë pra. Më fal kur i pas kenjov dhe ke rezervë, se pranova me qenë deputet i Partisë Demokratike. Mos ta them. Po jo, më jam i ballit kombëtar. Okej, dakor. Jam i ballit kombëtar. Dakor. Jam i ballit kombëtar. Jam i ballit kombëtar, e kuptove? Po, mos më thoni me IPD-s. Sepse jam vendosur në listat e Partisë Demokratike për shkak të marrëveshjes që bëri zoti Basha me. Zoti Adriatik. Lutem mos ndryme. Respektojmë temën e debatit. Po mirë, më atë drejtor, po atë. Qofse më kujton 3 herë Partinë e Ballit Kombëtar, të tregoj edhe unë 6 herë një parti tjetër. Po shumë mirë më tregoj. Shumë mirë. Dakor, po për të ndromë këtë temë. Dakor. Kur mbaroj Osman, ju vetë. Dakor. Osman, nuk e kisha për gjohë. Gjithë jo, po prit se ka domethënie kjo. Ne japim teleshikuesve, ju mendimin tuaj, unë mendimin tim. Pra ju e ta që ata janë deputet, i fyejnë njerëzit zotrin. Si më i thënë ti një njeriu, ç'lidhje ka? Ashtu ka qenë ku diun deputet e PD-s 92-96.
Nëse unë asnjë s'kam thënë për deputetët zbejnë e tjetër. Unë e kam si mëmësi, si veprimtari, si funksionon parlamenti, si funksionon kapja e sistemit. Pra unë flas për sistem. Tani ju më thoni për deputet, shkon si ka një deputet. Mo përqendrohu këtë tema, jo Gosman. Po se ngatron debatin. Po se ngatron debatin. Jo pra, ju e përmendët. Pra, do të vit mirë këtë fal. Këtë lloj stili, këtë lloj nerve tragoj me Gramozin. Ne kemi ne jemi miq me njëri tjetrin. Jo më kujdes. Unë nuk shpërbem se më thua ti drejtoju Gramozin, ç'lidhje ka kjo? Jo më kujdes. S'ka lidhje kjo. Po dakor, pra ne jemi miq me njëri tjetrin. Jo më kujdes. Kemi ardhur për një temë shumë më të rëndësishme se sa emri juaj dhe emri im. Shumë më të rëndësishme, fal, sa për dy edhe për soja. Do më kërkosh ndjes. Nuk mundet që ju mua të më drejtojeni çfarë do t'i them unë Gramozit. Çfarë i them di unë? Ç'të duhet ty? Unë të kërkoj ndjes ty. Po sigurisht, sepse kështu më the. Be me Gramozin, be me Ram, ç'të duhet jo zotëri? Tash pra. Jo pra, mos e bëj kështu bisedën, lutem. Hajde përqendrohemi këtë temë. Zotëri, hajde përqendrohemi këtë temë, këtë temë më Po ishte metaforë. Pra, gjithë ideja ishte që këta deputetë që janë atje nuk është kollaj të funksionojnë si një mekanizëm i tërë. Pra nuk është kollaj valla. 6 muaj, 7 muaj, 8 muaj. Është krijuar perceptimi se ju shërbeni Ramës. Po sa Rama votoni, i keni vajtë se të plotësoni nevojat tua personale, jo për ty, për të gjithë, për një pjesë nga juve, keni vajtë, po mos kishit vajtë juve Rama sot nuk do ishte në pushtet. Këto janë idetë. Don, nuk e di. Më lejoni. Po. Më lejoni këtu të them diçka. Jo, do të punjesh më vonë se do. Jo, prit. Po shkurt. Zoti ku më falë. Jo, po. Falni. Po çka ti të dha fjalë? Po jo se, e di si e bëndi punë komuniste, e kupton. Ku ngrihesh njëri atje në fshat, ngrihesh tjetri edhe e merrin para atë të likun e diku e çonin, ai ishte i mirë. Po e merrin para atë të çonin. Pra, thua. Pra, po thatë kështu, keni tërësisht mendsi komuniste. Tradhtar. Po ai kam thënë gjë Saliu që Saliu nuk bëri një ligj të mirë për të persekutuarit politik, për të burgosit politik. E kam thënë pra, a kishte faj Saliu që nuk bëri një ligj të mirë për pronën? Po, dakor. A kishte faj Saliu që nuk bëri gjëra të tjera shumë të rëndësishme për këtë vend, pavarësisht se bëri disa në këto vite? Pra, ç'rëndësi ka kjo zotëri? Po. Ti themi ne tradhtar njëri tjetrin. Kush e lëvdoi Saliu? Jo, pra, gjithë debati jon që nga momenti që jemi futur ne në parlament, është i keni parë mediat, i keni parë opinionistët, për opinionistët di çfarë mendimi kam unë? E pat një ditë në Klanju, njëri nga ata tha kam bërë 14 fjalime në një seancë plenare. A e keni parë ju çfarë deputetësh keni pasur? Pra dhe kush e drejtonte parlamentin? Opinionistët, E pra ja ku kemi vajtur ne, ku kemi mbritur ne. Dhe këta deputet, ka bërë Padeli Markos, i ka bërë Ilir Mesës 4 vjet, i ka bërë tjetër. Ka deputet që janë në parlament kanë një integritet secili personal të vetin dhe i kanë një profesion të vetin dhe janë njerëz me integritet dhe nuk janë as hajdut, nuk janë as të poshtër, nuk vjen as në rresht, nuk janë as të Ramës. Është një pjesë, një pjesë. Ja ta mbaroj këtë, më falni. Një pjesë se vetë sistemi që ka ardhur deri tani, vetë Partia Demokratike ja ka dhënë mundësi smajt. I keni parë deputetët ju që janë vendosur të LSI-s? Shikojeni votimin atje. Po janë mbajt ata, pjesa më e madhe zotëri. Të kuptova. Presor se do kalojmë në reklama, shkurt. Nëse Partia Demokratike nuk do kishte vajtë në Tryezë, kishte rrezik shkrirje? E kujt? Partia Demokratike. Nëse nuk do kishte vajtë në Tryezë. Shikoj, një parti një parti e cila nuk zhvillon aktivitet për pushtetin, janë partitë elektorale. Partia është elektorale. Një parti e cila si pasojë e sjelljes saj del jashtë sistemit, është destinuar. Pra s'kishte alternativë tjetër. Dënimor të sikur publicitet, Partia Demokratike nuk kishte alternativë tjetër, nëse nuk do të vinë. Jo, partia edhe një herë, Partia Demokratike ka këmbgulur në vazhdimsi se kjo që duhet bërë kështu jo për mua që unë nesër të vinë në pushtet, po si pas gjykimit të optikës saj, ballë për ballë asaj se si zhvillohen ngjarjet tek ne, cila situata politike, ekonomike dhe sociale tek ne, mendon dhe vepron në këtë mënyrë. Pra, edhe sot është ulur atje, nuk ka rëndësi për mua, është ulur sepse në të kundërtën nëse nuk do pranonte të ulej. Do ngulte këmbë vazhdimisht, absolutisht kishte për të ngadal publicitet ndëruar televizionist, dhe rikthehemi përsëri për të vazhduar debatin. Adriatiku ka ca surpriza të tjera.